Përshëndetje të gjithëve. Pra, ndoshta kjo video nuk është që t'ju bëj të mësoni frëngjisht, por vetëm t'ju rikujtoj dhe t'ju lëm në ngjarje me gjuhën frënge, duke mësuar ndonjë fjalë të re, apo duke lexuar ndonjë tekst. Mbase koha juaj pra shumë e zënë dhe nuk keni mundësi të gjeni libra online të shfletoni. Prandaj unë jam vetëm një rikujtues juaj dhe një mësues i lehtë dhe i thjeshtë në mënyrë që të kuptoni të paktën të kapni diçka, siç edhe kemi thënë. Pra, nëse nuk mund t'i mësojmë të gjitha, të mos i lëm të gjitha. Mirë, mësimi pra i sonte do të jetë la santé. La santé ka kuptimin shëndeti. Dhe titulli i mësimit thirret l'opération du genou. Genou është gjuri. Mirë, do ta përkthejmë edhe formën e tij. Do të thonë të tekstit. Shikoni këtu kemi thot tiens. Hein? Tiens, bonjour Michel, comment ça va? Ja thot përshëndetje Michel. Si je? Pas très bien. Ma mère est tombée. Et elle doit se faire opérer du genou. Jo daç mirë thët, nëna ime është rëzuar, pra shikoni është rëzuar, et elle doit se faire opérer du genou, pra dhe duhet të bëhet operacion nga gjuri. Elle a vu un spécialiste. Il n'y a pas d'autre solution. Mirë, ta ka parë ndonjë doktor ose spécialiste, s'ka zgjidhje tjetër, solution, zgjidhje. Non, elle est allée à l'hôpital Saint-Louis. Ce sont les meilleurs spécialistes. Mais t'arrives pas que je fais. C'est pas Merde. Elle a passé des radios. On lui a donné des soins et un traitement. Mais depuis, ça ne va pas mieux. Elle souffre et peut à peine marcher. Elle a pris rendez-vous avec un chirurgien. Elle a pris un rendez-vous avec un chirurgien. Il l'opère jeudi prochain. Thët ka ikur në spitalin St. Louis, atje ku janë dhe specialistët më të mirë. Mirë. Thët ka kaluar radiografin, ka bërë kontrollin, dhe I kanë hapur ca mjekime dhe trajtime, por që nga ajo, ajo nuk është mirë. Ajo vuan, dhe ka vështirësi dhe peut à peine marcher, pra nuk mund të ecë. Elle a pris rendez-vous avec un chirurgien, ka marrë një takim me një kirurg. Il opère jeudi prochain. Ajo, ai e operon atë, këtu kemi të bëjmë me si u di, pra me kundrinor të drejtë. C'est une grosse opération, ka vetë është një operacion I madh. Non. Mais après, elle ne pourra pas rentrer chez elle pendant un mois. Por më pas ajo nuk mund të kthehet pra në shtëpinë e saj për gjatë një muaji. Elle va aller dans une maison de convalescence et va faire de la rééducation. Ça ne lui plaît pas du tout. Thët mirë, ajo do të shkoj në një shtëpi të themi të rimëkëmbjes. Kjo ka kuptimin të rimëkëmbjes, të rehabilitimit. Elle va faire de la rééducation. Dhe rééducation, ça veut dire réapprentissage d'une partie du corps. Pra është ta rimësosh dikë për ndonjë lëvizje të trupit ose të ndonjë pjese, pra do të bën ushtrime të gjurit në këtë rast, kështu është kuptimi.
Elle va faire de la rééducation. Donc, on lui apprend quelque chose. Dans ce cas, on apprend donc donc des exercices sur le genou. Elle va s'entraîner. Salut, plaît pas du tout. Oui, je connais ta mère. Elle qui court toujours. Je dois être. Pour la cour, faut la courir. Faut la grouper. Bon, appelle-moi. Si je peux t'aider, elle va à l'hôpital Saint-Louis. Je passerai la voir. Hospital Saint-Louis, non. Sera à la clinique des Lilas. Des Lilas, le chirurgien préfère l'opérer là. Pour la chirurgie, préfère l'opérer. C'est plus moderne. Franchement moderne. Il va la voir, ça lui fera plaisir. Il pour Scott Josh, tata sa doti boy. Pour la Nazi. Mais qui met le coup de pied 5 tout ça. D'accord, appelle-moi pour me donner de ces nouvelles. Et bon courage à toi. Mais c'est roman pour te mettre pour te réattacher. Bon courage à toi. C'est que ça met. Courage. Bon courage. Je t'ai appris de quoi courage. Mais que tu as écouté et répondu aux questions que tu as pu te dire la Juve.